16 tetori shënon ditën ndërkombëtare të ushqimit, ku synohet të rritet vetëdija mbi rëndësinë e ushqimit. Në një lidhje virtuale, specialistja e intolerancës ushqimore nga Shqipëria, Anila Kalleshi, ka treguar për zakonet më të dëmshme ushqimore të shqiptarëve. Kur flasim për shqiptarët, natyrisht janë të kanë mjaft dëshira për të konsumuar sasi të lartë të kripës dhe ushqime mjaft të përpunuara. Kjo natyrisht shoqërohet, dim që tashmë konsumimi i tepërt i kripës shoqërohet me hipertension, natyrisht prezenca në produktet e fast foodit, ushqimet e konservuara, salcat industriale kanë të fshehur kripë brenda. Gjithashtu, mungesa e perimeve dhe frutave, si dhe e fibrave natyrore. Një dietë që është që nuk ka perime dhe fruta, pra që është e varfër në fruta dhe perime, nuk siguron mjaftueshëm fibra, gjithashtu nuk siguron antioksidant, po kështu mikronutrient. Sipas specialistes Kalleshi, është tejet e rëndësishme që qysh në moshë të hershme, fëmijëve t'iu ofrohet kulturë e shëndetshme e të ushqyerit, në mënyrë që të ruajnë këto zakone edhe kur të rriten. Fëmijët që mësojnë të konsumojnë që në fëmijërinë e tyre, fruta, perime, ushqime të papërpunuara, të kenë marrëdhënie pozitive me ushqimin, kanë një probabilitet shumë të madh t'i ruajnë këto zakone edhe kur të rriten. Nëse ne edukojmë fëmijën që në moshë të vogël, ne parandalojmë obezitetin dhe sëmundjet metabolike. Është shumë e rëndësishme në politikat shkollore ose programet e fëmijëve, të jemi vazhdimisht prezent ndoshta me këshilla dhe për t'i treguar dhe ndërgjegjësuar fëmijët për rrezikun që shfaqin konsumimet e ushqimeve me sheqer dhe yndyrnat e rrezikshme. Në Ditën Ndërkombëtare të Ushqimit, specialistja Kalleshi pati edhe një mesazh, duke u shprehur se sot më shumë se kurrë, ushqimi është fuqi. Mesazhi im kryesor për Ditën Ndërkombëtare të Ushqimit 2025 është që ushqimi është gjuha jonë universale e jetës. Çdo vakt që ne zgjedhim është një vendim për shëndetin tonë, për planetin, për të ardhmen që duam të ndërtojmë. Sot më shumë se kurrë, ushqimi është fuqi. Një botë ku miliona njerëz vuajnë nga mbipesha dhe miliona të tjerë vuajnë nga uria, sfida jonë është të ushqehemi me ndërgjegje. Jo vetëm për veten, por edhe për tjerët dhe për tokën, të gjithë që na mban të gjallë. Le ta kthejmë ushqimin në akt dashurie, përgjegjësie dhe respekti. Në Ditën Ndërkombëtare të Ushqimit synohet të rritet ndërgjegjësimi për ushqyerje të shëndetshme të sigurt dhe të përhapet vetëdijësimi për ata që vuajnë nga uria dhe kequshqyerja.